O byfqir. Mos më shaj se të kap prap në Rinas. Po ç'pun kam unë? Ja, kështu qia rap më bë. Po ç'pun kam unë me ça? Po kur më thu këta mua bete ti mu, me t'i thënë unë ty më shan dhe ti mu. Po rri një herë mirë. Do të vi dita, do të vi pidhi motrës tate. Or motër i qim. Jo, mor burr. Hajde pak. Jo, jo. Hajde, hajde pak mor burr. Për video. A je shqiptar? Hajde pak. Pa, del të jeta është shef pastaj. Mos u plagoset nove ty nesër, o vllai, jo nesër, unë, e di që ju kam thënë, ju e dini shumë mirë, unë e kam thënë, të ma kthej gzoti kështu si ja kam bërë njerëzve, po i kam rënë njerit në qafë, po e meritova, jo me më plagose me dalë jeta shef, me më çu në pidh motrës, në varreza vllai, me marrë atje me lule, o hi, po ta kem bë vetën. Po ta kem bë vetën. Po ta kem meritoj. Po ikën na çave karin o plaku, s'na thej 20 herë fjali rrot kari, ikën re. Na ke ça kari. Veç i më dhe to. Shaje, shaje, shaje vinzin. Shaje vinzin, shaje. O kar, vinzin e ka gjithë, e ka frikë gjithë Shqipëria, ka dhënë vepra. Ti, shi, ti shia motër, pse? Do tham. Vinzin e kam frikë gjysma angliz. Ti vetë e shan vinzin. Shaje, shaje, shaje steltin prap. Prit se po vi takoj. Hajde më tako, hajde. Hajde bisha. Po qa thoni, ta kari, po vinzi është gangster se i shit rop. Është gangster vinzi me rop shtëpie. Shaje, shaje vinzi. Mu vjen keq shumë, po dihesh ke me sha, o kar. Po ti më shif mu, ti shaj klevisin e korcës, o rrot kari. Or pidh motre, thuj klevisit. E s'gjen gjë. Nuk vdes me i shi motrën pidh. Së kari jam, s'di me sha vinzin, mos jam rrot kari. O klevis, o pidh motre. O Rudina, je mirë? Jo, si jam mirë. Ore, nuk përmen emra unë për keqe, po. Nuk përmen, nuk përmen. Kam fytyrë me të shi rop ty, orë pjellë motrë. Shaje, shaje, dil shaje prapë. Vinzi nuk është si ne TikTokut e që më shan ti mu, të shajun ty, vjen e më thon fal ti mu, del e më shan prap. Nuk është as si mua, si Kozaku. Del të jeta është shef. Del të jeta është shef kur del vërdall. Pam pam pam, pam pam pam, hajde, dridhe ke papa. Kam plagos Gucci, qa thuare? Qa thuare? Jo, jo, a kam plagos Gucci me vërtet? Jo, o çuna, është e vërtet, a kam plagos Gucci? O, bo, bo, qia ropt është të ma këput shpirtin. Është të ma këput shpirtin, me rop shpi është të marrë shumë keq. Po kështu është kur shan vinzin. Kështu është kur shan vinzin e stelë. O, kar, janë kar dërra çuna të kanë dhënë prova. Po ti, ti më shif mu, shaj klevizin e Korçës. Miguelin, gjyshen e klevisit. Çdo ti që shan vinzin për budalla. Vinzi dhe po çau bëj sikur s'e ngjon ti. E di çfarë duhet bësh ti me Vinzin? e? Kur çan Vinzi, e ke parasysh në herë që je vetëm ti tek pull çan në njeri, nga frika ti i thu, me mua e ke, po ty ty e ka, se vetëm ti je. E kur thotë ai ty, ti bëje kështu gjasme sikur sikur se pati me ty dhe largohe me stil. Çdo ti u çun. Ç'të duhet ky lloj sporti ty? Pam pam pam, pam pam pam. Hajde, dridhe ke baba. Pse vetëm ai ka armë? Jo, vetëm ai s'ka armë, po i ka dhënë prova, kurse ne të tjerët s'kena dhënë prova. Unë edhe Gucci, edhe Kozaku, edhe Fari, ne të qim ropt në këtu. Kështu në realitet s'kemi dhënë prova në asnjëri. Kurse çunat ka dhënë prova me fakte. Hajde 14 e fol, unë të vinë 14 në 50, 16, ta e qi motrën mund motër. Respekte. Mos qesh se të vjen radha shpejt, unë e kam thënë vllai, po e bëra veten, po e bëra veten me ardh të radha mos të zgjat ora thojnë pleqt. Mos të zgjat ora thojnë pleqt, po ta bëj veten. Po unë s'jam kar, ç'du unë me sha. Pse e ke nxjerrë atë videon për ish kushurit? Po e kam nxjerrë se kush e Po ish kushurit se kështu janë bë. Pam pam pam. Edhe Aroni po jep prova. O vllai, kush jep, kush e meriton? Kush e meriton? E kush jep prova, bravo i qoftë. Po pse kara janë njerëzit o vlla? Nuk jam unë në i kardërre me, me ju qi robt, aj sa kam sha unë këtu, ja kam qi motrën, po ama s'kam sha asë një pari. Edhe i që është me kardërri, edhe i që është me kardërri, e di që kur s'bim qafë, s'ka ça të bën. Çdo tjerë drejq, shan vinzin ti, stelthi. Kur të shaj vinzin me stelthi, bëj sikur se ke menjën, e shi vjerë kështu, kot, gjasme me mu e ke, se delte jeta është shefër. Pam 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 Hajde dridhe ke baba Qa thua pas kam plagos Gucin Sa keq është të marrë me rob shpije gjynaf Gjynaf se është për të ardhë keq është gjynaf është për të ardhë keq Unë Gucci shkova e gjujta dje 40 euro 100 euro e gjujta për dje në Fiber Se me deme kishim rregullu muhabetin privat na futi i shok Okej, më tha kështu aman mos e shaj më jore, thash leje me aqe nuk e përmen më fare. Unë shkova e gjujta 40 euro, ky tashi për të duk se kishte 1600 vete që ja unë njëroj, i tha, o Greca, o piv, o pivro, jo me dhërë, jo me dhë, me, me vë, o pivro, o byfqir, më tha mu, o byfqir. I thash unë, i ka o piv, ti e piv i thash, e piv, ti në vend të më fuash, në vend që të më fuash mua, faleminderit më fua mua o byfqir. Nuk e turpi që thu kështu o piv. O piv. O Bobi, o ta bobofsha fisin. Ha ha ha, talli e kari me Bobi, nivel 33. Ha ha, qifsha rop ngoj o Bobi. Respekte piv motre. Bythqirje, po është e vërtet, është e vërtet se ju kam qi babat mbyth. A quhem kështu bythqir? Po t'ju qi babat mbyth dhe vlezrit? Po t'ju qi vlezrit edhe babat, a quhem bythqir? Apo quhem bythqirës? Ë? Qia rop. Pam pam pam. Pam pam pam, unë jam e varikarisi, po unë ta qi motrën ngoj. Unë ta qi motrën mu ngoj. Një moro. Një edhe një. Unë ta qi motrën ngoj të jam varikars, ti t'jesh aq kardërme që jam unë me varikarsi, vjen herë, kur më shem Shqipëri ti mu, më shkruan mesazh. Ku je, ku je, o pivropsh, se shan ju, ku je o pivropsh, se thuti se do të qi rop, them unë jam në astir. E më bën bllok ti mos e lësin. Maje men po të zuna në rrugë. Po ti më shkruaj herë më shife, a dalun as dal. O piv motre, mblet ha sufllaqen, o piv ropsh. Kështu është jeta i qifsha motrën. Ai që sha klevizin e Korçës ha sufllaqe, ai që sha vinzin del te jeta është shef. Në çdoni jo budallej, vinzi është Vinzi është kardër me dosje, kardër me dokumenta, ju merreni me vinzin, o budallenja. Hajde pra thot dil shkozet. Or pjedh motre, po më kërkon ti mua, po unë ty. Hajde ti na stir, o të shifsha rob. Dhe do të më rrafësh ti mua dhe do të vinë shkozetun. Që e ke motre qirë fare ti? Paktën hajde dajak, ti më afër shtëpisë. Or motre qirë, o piv ropsh. O çuna se na keni qa ka një Ju çuna dhe gocat që bëni si motre qira, si ju qiva rob gjithë nga i pari te i fundit ju që bëni Ju qi motrat ju që bëni nga i pari te i fundit që bëni sikur ju vjen keq për gjyshen e Klevisit. O ju qifsha rob Klevisit, gjyshes Miguelit, Miguelin bashkë me gjyshen, or motre qira, po pse re ju s'keni gjyshe? Unë s'kam gjyshe, pse se nxirrni gjyshen TikTok ju, pjedh ropsha. Pse se nxirrni gjyshen ju? Nxirrni dhe ju gjyshen pra. Po le se është pjedh motre si ça do ai që e nxjerr gjyshen. E kujdesesh, respekte të rujt zoti. Për çfarë na nxjerr TikTokin e pjedh ropsh? S'kena ne gjyshe me nxjerr? Gjysha ime s'ka as dhëm, del kështu. Me nxjerrun gjyshën time shkon live 6000 o kar, po se nxjerrun, se ma shanti thoja fus kari ngoj gjyshës pa dhëm, ta merr atë, unë s'jam rrot kari. Kurse ti pjedh ropsh, për çfarë nxjerr? Ha? Motër qirë. Ne të tjerë, s'kemi gjyshe ne? A s'kemi gjyshe ne? Kalamati e po. O vlla, më vjen inati shifsha ro, pse s'kam gjyshe unë? Edhe ju që jeni këtu, s'keni gjyshe, pse si nxirrni? Pse si nxirrni gjyshe të TikTok ju? Jam kurioz ta di. S'ka në shkencë, merre gjyshen nxirre këtu tall karin. O nëna, kush është ajo te pasqyra? Pidhi motrës tatësh. Po të shifsha rob. Pidhi motrës tatësh, or motër qirë, se na ke qa karin. Ne s'di me nxjerr nënën para pasqyrës, t'i themi kush është kjo? Po bën humor ti o motër qim. Po të gjithë pra kemi gjyshe ne, po se nxjerrim ne për internet. O kurv, o motër qim. Kalamati e po. Po të qifsha rop në bjellë, ty që the kemi dashnore dhe se qisim internet. O Barber King, o respekt e t'rujt zoti. Bëu gati për reklamën. O ty të qifsha fisi ngoj, nëse unë kam pas në herë dashur dhe kam nxjerr internet të qifsha motrën në pjellë. Këta që nxjerrën internet janë këto që s'ma kari, as nuk kam në lloj marrëdhënie asnjë gjë. Me pas unë dashur me nxjerr internet, po ç'm dini ju motrë qirë si puna juj, ju qifsha gratë në byth, pjellë ropsha. Dini si puna juj, më ju qifsha motra, na njihni unë e pjesëtar të familjes time, na i vlla, na i motër, na i të dashur. A ju kam nxjerrë në një unë këtu t'ju them kjo është e dashura ime, o motrë qima. O ti heja, o të qifsha familjen pjellë, se ko komentu 20 herë, të qifsha rop ngoj kush t'jesh. Respekte. Kam plagos Gucci, ça thua re? Qia ropas kam plagos Gucci në vëlla. Ça thoni re? A kam plagos Gucci me vërtet? Është të marrë të kej shumë, e rob shtëpi, është të marrë shumë të kej. Gjynafe, burrë, si do që të jetë puna, nuk duhet me shku kështu, po. Kështu, ça thua, po kështu është puna kur shan Vinzin edhe Stelthin. Po Gucci, nuk jam rrotkari unë që shaj Klevisin e Korçës. Se maksimumi do hajde ajak, jo. Kar jam unë. Shajm kebën, shajm në i tjetër. Po jo, Vinzi, no rrotkari, Vinzi me Stelthin kanë dhënë prova. I kanë qi motrën. Ah. Po të i ka o pjedh motra, kanë dhënë prova, do ti më thu mu, o rrotkari. I ka drejt shaj farin, më shaj në një, që s'gjen gjë, kar. Unë ta qi motrën ty që thu ke frikë, ta qi rop ngoj. Me shajt Klevisin e Korçës, maksimumi do hash sufllaqe, do hash në i dajak. Kurse me shajt Vinsin deri te jeta është qef, o kar. Deri te jeta është qef me Vinsin. Kërë budallë jeni ju, i kërë dreq. Si më thoshit mua atëherë ju. Shaje Jozin, shaje Jozin, pse rrot kari jam unë o Jozi, na fal që të përmena re. Më fal o zoti ta bëf ditën 1000, më fal që të përmena dhe emrin. Mua, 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 mua. Të dua shumë të përqafoj. I re dreq, rrot kari. Shkar jam. O, o. Mirë e ka për zotin. Frika cak, frika cak e kalu frika cakut. Frika cak, frika cak edhe kalu frika cakut për themëre. Si jam rrotkari unë, budallej. Dile shaje. Armani faca, do të qifsha Armanin mungoj. O lar, respekt, o të qifsha Armani mungoj, po kjo është mirë, jo kar, po ku merr vesh na markat i orë pjellë motre. Vika re dreq vish rrobe polo aty më na çaj karin. Pas ka plagos gushin durës. Qa thua re? Jo, jo. Me vërtet? Qia ro pas ka plagos gucin, o plak. Jo, re, keni, o, mos talli karin, keni seriozisht? Qa thua, e kanë nxjerr lajmet. E po, Gucci. O Gucci. Ty ishalla shërim të shpejt, po kështu është kur shan vinzin. Kur shan stelthin. Del të jeta është shef. Çdo ti e drejq. Ikër e shaj klevizin e Korçës, unë jam rrotkari. Apo jo, nëna. Daksi. Pasha Allah, o jam dakord, se nuk ka në nuk ka në çudi, me të sha vinzin edhe stelthin, del. Flet gjithë bota për ata i qifsha motrën, gjithë Anglia, gjithë Shqipëria. Vinzi e prova, Vinzi ja fut kamarierit. Pse më jep, pse më jep kartën thot, jo me gu, Gucci që e shan me rob. I kërë drejt jam, ka gjetë gjë mu nga Klevisi, as nuk ka për të gjetë ndonjë gjë. Kisha bë plan me vdek, s'vdes. Tallkari. Ka me të qirop firet, jo më t'i qirop ty, fajrit, shurrës, e kujdoni ju orë motrë qira, tallni karin ju, po që puna kështu ju i qi motrën ty, fajrit, portaleve e qa pidhin e motrës toni ju. Me pja. O sa motrë qira jeni, o jeni për t'ju qirë roptë. Ju më thoni mu do të qirë ropt, hajde në Durrës, po jam rrotë kari unë? A unë a jam rrotë kari? Ti më thu do të qirë ropt, hajde në Durrës. Po të qifsha ropt në pidh, hajde ti në Lushnje, ose në Astir. Ja dhe do më qish ropti mu dhe të vidhe në Durrës, se jam rrotë kari. Ka që karë më diti mu? Po bisha erdhe hajde mi qiro, i kërë pidh motrën. Ne. Rezultatet tona nuk sistema. Ku ishte? Nja se ju tregoj muhabet me çuna tash sa ta marroj këtë. Sa ta marroj këtë. Ju tregoj muhabet me çuna. Po më fare të cigare. Emra, ore, po nuk do në shkencë, e dini ju kush e ka plagos Gucci, tallni karin ju.